përsëri të ndërruar tani sikur. Ka një betejë kundër partive të vogla, kjo për shkak të asaj që prodhoi, asaj që injektoi në politikë LSI-a me PDI-un, të cilët morën çopa të mëdha pushtetit dhe ishin përdoruar, eksploduan sa sot në bazë të të mëruar me shkrimin e ditë që bën me fakte konkrete. Por ka edhe parti që kanë sjellë në politikën shqiptare një fytyrë tjetër. Madje kjo parti kërkon që ta sjellë ndryshe të gjithë politikën shqiptare, është një parti e vogël që përfaqëson një pjesë të popullsisë e cila është më martirizuar nga regjimi komunist, por që sot ajo është më autoritaria dhe më prestigjioze. Unë kam ftuar në studio kryetarin e Partisë Kristian Demokrate, i cili është numri 3 në fletën e votimit, që ta dini për të ardhur dhe ndihmë kësaj partie, por edhe këtij kryetari dinjitos, e cila motën e saj ka për familjen e vlera të marrë. Unë kam ftuar në studio kryetarin e kësaj partie Dimitri Muslija. Më sjellni në studio. Mirë se u gjeta. Tash më është sigurt. Kënaqësia është e imja, zotë Dimitri. Unë dan kjo është logo dhe shtema e partisë. Po. Dan ju një numri 3 në rendin e re, në fletën e re të votimit. Numri 3. Do të dom fati na ka numrin ditën me numrin 3. Numri edhe ju ka përshtatur. Ju keni përgatitur edhe një të cilën e çonin në çdo familje. Ju ka përshtatur edhe sloganin, pasi ne themi për familjen dhe vlerat humane, do të thotë burri, gruaja dhe fëmia, numri 3. Juve e keni dhënë këtë shembull në faqen e dytë të posterit tën, ju keni familjen tuaj, e cila është një familje shumë e konsoliduar, jeni për vlerat familjare, ashtu siç janë, siç është në ato kodin e thellë fetar të kristianëve në Shqipëri. Unë dua që jemi gati dhe 15 ditë dodhen, bëllë e fusata, bëjnë zhjetë, shqiptarët dhe në votime, në që fazë në dhe të partia jote. Tashme, partia Kristian Demokrate ka vazhdojnë në fushatën elektorale, në zgjedhësit në të gjithë vendin, si që kemi thënë edhe rravët e tjera, kanë i dënë me 120 kandidat në të gjithë vendin, në të gjitha zonat në qarqet e Shqipërisë. Partia Kristian Demokrate ka zgjedhur sloganin për familjen dhe vlerat humane, pasi patëm një familje të shëndosh, po nuk u investu për rritjen e një fëmije që të edukohet dhe të mirë edukohet të shkollohet, nuk mund të kemi një brez që tjetë i përgjeshëm për institucionet, për ngritjen e të gjitha të armës një kombi. Pra na ne kemi zgjedhur këtë slogan, dhe duhet edhe si popull, ne kemi filluar të humbim ca vlera, po të shikojmë në përgjigjata të Shqipërisë, kemi një mori divorcesh, një dramë shoqërore e madhe, dhe asnjë nga këta politikanë që duhen më majt, janë po kapën në timon, në faktikisht, kur kanë prish motorin, s'ka që duhet timon. Kemë të quar atë fizionomin e partive. Për partë i e marrë me avukatë. Dhe gjithë avukatët i kanë i duar në shumë pjesë të Shqipërisë. Në që shkë rrisi? Tashme, kolekte mi dhe gjithë jurisat janë të pëndëgjëjsohen për të gjithër ku gjenë vetë vetën, për të përfajsuar, për të kjetë hapsira, pasi për të shikojmë politikën e vjetër, kemi vetër e nërë, kemi ca piktër, kemi ca njerës që nuk e dinë se ku lidhët qëfar a shteti, themelet e shtetit, shteti bëhet nga jurisat dhe ekonomisat, nuk mund të bëhet nga vetër e nërë. Absolutisht. As nga me ligjë, edhi me meti që bëtoj dhe nuk ishtë në 70 vjetë. Problemi është e jurisat duhet përfshirën sa më shumë politikë bërje, dhe është fatkeqësi që ne nuk kemi një dhomë avukatie në shinat e saja, sepse në gjdo vend të botës ose në vendet e europiane, gjdo ligjë që kalon, për të miratuar, në një kuvend, ajo është kalon më së parit, kalon nga dhoma e avokatis. Pra, përponerësën e bëm dhoma avokatis, nuk mund të bëjë edhe për determinat obligimit, edhe për ligjet. Zotë i Dimitri do të pyje, sepse kam një merat. Edi Rama dhe Sali, dhe Lulgjin Basha nuk e prekën fare kushtetutën, ndryshe nga kytë pati, prekën kushtetutën për sabintu, dhe bën një marveshje. Kjo marveshje e ka reguluar politikën shqiptare, apo që ka ndodhë? Ta një ndërruar miku im, është bënë një marrëveshje në kurrizë të gjithë qytetarëve në shkelje të rënd të kushtetutës,
Dhe kjo është një fatkeqësi e madhe kur i dëgjon dy palët duke thënë popullit mos votoni parti dhe alternativa të tjera. Pra kemi mund të ndodhë një parti, një parti të përcjellë mos votoni partin tjetër. Pra kjo në asnjë vend të botës nuk ndodh mos votoni partin tjetër. Ti del me program, se cila parti konkuron me programin e saj, me njerëzit e saj dhe populli bën dalimin e saj. Ti nuk ke nevojë pse të dalësh të thuash mos votoni partitë vogla. Pra nuk pse partitë vogla kanë qeverisë tash 26 vite. Pa ne na kanë mund nga jeta ju 26 vite dhe jemi këtu ku jemi. Çka kanë bërë asgjë. Pra, të kuptoj, kuptova në atë mesazhi është që qytetarët këtë rradh me që do të ruajnë qetësinë, të mendojnë, të shikojnë ofertat e partive në kuptimin. Unë do të marr këtë programor, do të marr këtë pikë dhe duhet të votojnë me zemër duke menduar se çfarë pritet. Personalisht kanë ndonjë shkollë, po. Personalisht kanë ndonjë shkollë. Jenë në habitatin tënd, jenë në një ambient që dita menaxhosh e shumë afër. Ati ke konkurrencën e Tom Doshit, ke konkurrencën e Partisë Demokratike, ke konkurrencën e Partisë Socialiste, sepse është Zoti Gurakuqi, është Izmir Ulkinaku, të cilat mendohet, është nga ana tjetër nga PS-ja, po kështu janë një seri, janë dy tre biznesmen të fuqishëm, si do t'ja dalësh mbar. Për fatin e mirë në Shkodër nuk kam konkurrent. Përsa i përket kësaj filozofie, përsa i përket vlerave për të cilat Shkodra dhe gjithë Shqipëria don dhe të përqojnë, nuk shkohet në Europë as me biznesmen, as me njerëz që blejnë votuesit, as me njerëz që kanë të fortë dhe bëjnë presion qytetarëve. Europa don njerëz europian të qytetëruar dhe nuk mundet mend që ne të themi do ikim në Europë me njerëz duke blerë votat. Kjo është një fatkeqësi jashtëzakonisht e madhe. Prandaj unë jam tepër i qet, fushata për herë të parë tash 26 vite që po bëhet një fushatë e qetë, pavarësisht se ka ato për kaca tentativa, sa mënyra të tjera që përse i kanë gjetur për të bërë presion qytetar, ajo që farë në bjenë në sy edhe mua dhe në zonat tjera është se ne përsëri nuk po shkputen dot administratën shtetërore nga politizimi. Të disa çështje. Kjo është një fatkeqësi e madhe. Nuk e bëj dot në shkollë. Administrata duhet të jetë e depolitizuar, të shërbejë qytetarëve pas një lloj presioni dhe të shtetit të ecin shina të veta dhe të mirë funksionojnë se i thonë 30. Atëre ne duhet pse ta kontestojmë këtë politikë që shpiku amerikanin për të ta ndan gjithmonë para zgjedhjeve, si në Greqi dhe gjithë ato botës, të jenë ministra teknik të cilat ndalojnë administratën e Markës. Tani për fat mirë, dash për fat keq, po unë kam shikuar më se ka është në njerësi që po sjell një gabim, jo mirësi. Qeverisja teknike, dëgjoja, këta që kanë ardhur teknik, këta po heqin një palë e po fusë një palë tjetër. Pra, nuk po themi ne se s'po e marrim me emra ministra teknik, ku në një kohë ata kanë qenë përfaqësues në organet të larta politik berjes partisë. Mund të marrësh një person në që ka mbaruar jashtë, që janë ata nuk kanë shumë ndikime. Nëse kemi ekzageruar këtë fjalën jashtë. Sepse u them që kanë provuar njerëz që kanë mbaruar jashtë dhe kur i ngacmon për diplomën dalin që ka qitur qëlima apo kanë bërë punë të tjera dhe një që kanë mbaruar juridikun në shtetë në Tiranë është shumë herë më lartë se sa ata. Tani, ne flasim i dhërë miku im, është e vërtet që në Shqipëri ka student që kanë mbaruar me medalje të ardhur. Po jo vetëm kaq, po është shumë i honoruar Universiteti i Tiranës. Dhe shumë e vërtetë edhe kjo, por për fatin e keq njerëzit me trumë dhe me mend asnjë parti politike nuk i ka afruar sepse i shohin si konkurrent. Prandaj jemi këtu ku jemi, shikoj listat e partive politike tregojnë se çfarë profesionesh kanë. Pra nëse kryeministri kishte alergji që ka shumë jurista, pak të më mirë të kishte fort jurista se marangoza. Vinë më radhë. Ti thua vlera për garantimin vot për vlerat e vlera vot për garantimin e vlerave themelore të demokracisë kristiane. Si ta kuptoj unë? Tashmë. Ne e ke për në Shkodër më shumë? Kjo në për Shkodër. Komuniteti i Shkodrës. Komuniteti i cilit ne mundohemi që ti administrojmë. Që në familjen e po. Që për ta them tani. Qëllimi i im vajtjes në Shkodër është se ne në parlamentin e kaluar ne kishim një deputet dhe ne mendojmë të qëndrojmë që të marrim pak më shumë pavarësisht se kanë jemi në pozicione të vështira dhe në vështira u kanë mbyllur si sanduiç pasi kemi tashmë partinë e punës mirë organizuar tani dhe ne në pozitë kemi ngel vetëm në 2 vjet
se PDPS, nëse i këta qeverisje janë, me fushatën me taksa pagusit me para tona e bajnë, dhe po me taksa pagusit përshkojnë duke bleje dhe votat i faktisje malë. Ajo që farën kontestoj e miku i dashur është që e dakord që seancën e fundit të ranë dakord të dy bashkë, qëth Lulin, qëth Berisha, të Rama, që bëjnë një task force në lidhje edhe me ndryshimet të kodit penal. Pra, sot, ajo task force nuk përfunksionon, nuk përshkojnë për bërë punën organet ligjës batuse, duke penguar ata personat të cilet kryen veprën penale të ofrimit ose të blerjes së votës. Pra, si që pëtëm nga këtë fenomen? Nga këtë fenomen, do shpetojnë vetëm atë herë kur organet ligjës batuse të jetë të pavarura dhe mos kjenë ndikime politike. Kemi 27 vjetë e mi, pavarur dhe se të gjithë dalim të varur nga dy akenda. Tane, ne themi, në thanë të drejtën, ashtë e disa të herë që unë delë sigur i dalë zëtë drejtsis, për në të vërtjet fajnë e kanë politika dhe një drejtsia. Në gotës, qytetarët i kanë frikë zotit që ashtë këju si gjithësis edhe gjyqtarit. Në rastin tonë, ne kemi një politikë berit gabuar në lidhje me organet e drejtsis dhe me drejtsin duke emruar njerëz që ju shërbejnë politikës. Tashme, ja kalon vetë Vetingu, do ja pa aty që do të Vetingu. Tashme shikoj që edhe Vetingu po dështon se edhe palët që ishin kundër u bashkuan bashkë. Më duket se janë bashkuar për interesa për mos ta zbatuar Veting. Vjen studio vetëm për akuza. Thua vot për të bërë politikë. Pra sa politik, më shumë se sa tule palët e mëdha, ka? Stabilitet politikë është së pari që të kemi një politikë berje në interes të qytetarëve. Nëse do ketë rroga punësime, do të ketë të ardha të gjithë qytetarët, ka stabilitet, sepse s'ka pse mos ketë stabilitet. Por, për vota, për rroga, për vende pune, për pensione, për kështu, të dëgjosh në zimbashin me Edi Ramën habitëshë. Po, vetëm për gamës, deri tani asnjëni, vetëm që po merrem me batutat edhe me pantollonat edhe veshin e njëri tjetrit më shumë se sa me programin, një fatkeqësi e madhe. E kuptoj. Ti thua vot për interesat kombëtare. Ku janë cënuar interesat kombëtare? Dhe janë të koncesione? Interesat kombëtare në Shqipëri janë cënuar pasi ne jemi të pushtuar nga politikat dhe tonë në shërbim të disa biznesmenve dhe interesave të shteteve të huaja. Po të shikosh këtu të gjitha koncesionet, të gjitha ekonominë e këtij vendi është në duart e biznesmenëve të huaj. Më thuaj mua se sa para. Po dalin ditë nga Tirana drejt Rinasit, sikur ato para të investoheshin këtu do kishin një qendër shumë më të lartë, do kishin vende pune shumë më shumë dhe ne prandaj them këtë sepse politikanët tonë se nëjnë interesat e kompiton. Qartë. E kuptova ide, okay. Ti thua, ke thua, vot për solidaritetin me familjet nevoj. Edi Rama jep 20.000 lek, ka familje 7.000 lek, dhe maksimum në nevoj. Ja shtalli arradhës, gjitha forcave politike, duke krijuar një nim ekonomike qesharake, që ajo nim ekonomike me kjo mjaftën për blej ilaçe, pa lëndë ma për të ushqyer. Dhe ishte shumë më mirë me gjithë forma tjera. Ti nuk e lënë që pa marë, i e futët e familja, i e futët e kë... Në mërë ti marë e po kjo shpeci, që sa shumë... Jo, në, vabas, po. Nëse qytetarët dhe ju e jënë hapsira dhe vëndë e punë nuk kanë nevojë për atënimën sociale. Tani, unë për të thëmë për rasën e Shkodrës. Në Shkodrë, Shkodrën e ka falë Zotin një natyrë të mrekullueshme. Se atje vetëm ju mungon një administrator, siç po marr shembullin administratorin e Tiranës. Se revili ja lia dhuron. Pra një njeri që të pëndojnë dhe të bëjnë programe, ajo Shkodër dhe shkone njerëzit nga Malizi për të punuar të jo, në Shkodër sot nuk gjenë dhe një, në Shkodër se ka dikë emigrinë për jashtë. Ka pa punësi Shkodër. Pra, cila themun, infrastruktura. Ne kemi zonën e Thethit, një perle natyres dhe bën 6 orë me shku ku në një kohë bën 66 km nga Shkodra.
që fare mirë kishte shkruar, e shtruar dhe investuar, ata banor që kanë zbrit në fush dhe që janë rrit pa punësi janë qytet, ata do rrinin atje. Pra subvencionet nga detyrë që shteti, një shtet, një qeveri e ndërgjeshme dhe e përgjeshme të ju shërbejt qytetarëve duke ju dhanë hapësira për të punësuar dhe për të krijuar një ekonomi të shëndosh të familjes. Pra nuk mund të mësojmë ma që ne do ju hapim nim ekonomike dhe atë nim ekonomike e përdorin në fushatën elektorale edhe për votë. Pra imagjino dhe ku ka shkuar marrëzia e politikës vjetër. Kemi një risi tjetër, kemi dhe Velipojnë, kemi dhe rezultat tjera në Shkodër, të cilat, nëse nuk ka qytet në Shqipëri që të kaloj lumi mes për mes, të jetë lumi lundrushëm, të ketë detin afër, po të ketë edhe kelmendin që ka ajo. Që fa ndonë? Pra, plani një mendje e ndritur, ose një administrator që të ketë një hapsirë të madhe për të mënyrën e organizimit të punëve, unë dhe të thëmë që Shkoda dhe ishte vendi më i bukur dhe me të ardhën e ma shumë se asnin nga qytetet tëna. Një futur të tani, të fakt? Kam qenë për shumë dhe Velipojnë. Velipojnë është bon sa një investim, por ajo që farë është me pengjes është mos lidhja e rrugës me lezhën. Me e ka fjallë për nga rrugë? Për nga Rara Hedhur. Nëse dhe lidhët Rara Hedhur me lezhën, është një breg i shkëllqyër dhe që dhe të ketë shumë të visa. Ke zbatuarat politikën port a port, port në port, si se kanë shumë kandidat për deputet, apo... Ajo që farëm karanë, si në Shkodër, se përherë parë që ma shumë një mamë të janë që në vjetën, por përherë parë që këmë vajtë në Shkodër, këmë vajtë diçka një fëtërsim dhe politikës. Dhe më ka rasis të jem edhe në disa mitingjet partive të mlaja, që dikurët të tonë që në Shkodrën, shumë a ishin të sishin të rëshinën. Ate e së ndosë, qëfar bëjnë të si apinë për televizionin? Se kërë në gjelavë, pak në së hinë e këtë bëndë të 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 helmojnë, është ajo që farë ne kemi biseduar disa herë, që qytetarë të bine në përmes anës mediatike, se nuk përbalën dhët me qytetarën, kemi pas disa raset e disa deputetve që janë mazhorancë, kanë dalë për të taku me qytetarët për të mport në për biznese dhe kanë pas probleme dhe reagime nga qytetarët. Sa deputet me ndonë ti që do marrë, sepse më përshkjoj këtë fletën të ndërë? Unë kërkoj për fajsim të një tëzë. Si da këntoj? Pra, edhe si kur një deputet marrë në Shkodër, jam i binur që një do sjedhim vlera parlamentit shqiptarë të cilat si ka pasur që në kohë në Gjergj Fishës. Sa në kohë në Gjergj Fishës do të ndërshkjojnë, se parlamentit që të parlamentit minë? Parlamentit shqiptarë i mungon gjuha europiane, gjuha e qëtsis, gjuha e bashkëpunimit, gjuha e unitetit. Parlamentin shqiptarë është këtu e arenë lufte. Dhe kur vjen puna, në qytetarët e shkret me ndojnë po, ndodhe kundër ta. Qartë. Vecë që ka ndërës, ku për në nëmë marrë deputet? Ne kemi një kandidat shumë të që ishëm të janë, ishë prefekti një Shkodrës, Lezhë dhe ishë dojtëve përgjëshme, pyve Zoti Kolmala. Po, e kam takuar këtë ditë, Zoti Kolmala. Po, për i të djerë zagonisht mirë nga bandërët e qarë këtë janë, po kësho kemi në Dorës, në Fjeri, Edmond Petrajnë. Pra, kemi të katër, që janë katër qarqe që ne presim të kemi përfajsoni. Ju me ndoni që me 4 deputet të fajsoni parlamentit shqiptarës të mjeftushme. Aja që farë ne përshamon dhe përfajsit të ashtë të lodhshme, në jemi munduar takimin dërëmderë në njerëzit në grupet voglat interesit, dhe unë pëtë thëmë i paca video që kemi është jam i surprizum nga takimi që bëjmë i qytetarët në grupet e voglat. Pasi ata shprehen ankesan nga matë nërshme. Shprejnë që thonë, vinë këtu një lagje delë si komunanti i forti atje, dhe ja oblejnë vodat, dhe kur vinë puna, shkojnë me kërku shëbim, thonë për 4 vjetë, shkjetë drejtë ma armonë, sepse të kam blejnë. Imaginës shfarë koncerti i pranë shfutë në Shqipëri? Si të shfarë njësë për koncerti? Dore kanë qytetarët. Qytetarët këtë rralë i bëjë thirë, që nëse ka oferta nga partit, ose nga individet, ato pare janë, ja u kanë vjellë qytetarve, pare të i marrin dhe të vëtojnë aty ku donë për të vëtuar me shpjerë.
jë me ndikim, duke përkvelur nga tarna që mund t'i ofruat, por të votojnë me shpirt, të ruajnë qetësin sa ma largë politikës, kuptimin e saj në mitingje në për këto, por me qetësin e tyre të shikojnë interesin e familjes, interesin e vetë për 4 vite. Nëse dalin 6 vite... Dhe interesi tyre, besoj që unë nëse dalin... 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 Ne do shikojmë ku t'jenë interesat kombëtare. Pra, do shikojmë programin e se cilit. Qëfar programin kanë afrojnë? Që afrojnë. Që ose asnjëna s'ka alternativë. Për qeverisë, ne do rrimë në pozitë, sepse jemi ma mirë t'jemi në pozitë, sepse t'bami bashkë fajtër. Êtë gjemi i këtë që kanë da politikë më kanë veç? Unë e këmë thënë edhe në rralë tjetën këtë studia. Kjo është konkurimi që se cilin njëth takatin e vetë dhe mështetësit e vetë. Por nuk mundet kursesi asë një forës politike të dalin dhe të shfridzojnë pushtetin. Pra, cilin pushtetin? Pushtetin është media, janë PD-ja dhe PS-ja, që të gjitha mediet i përqojnë, a dhe 10% në japin. Pra, të gjitha mediet vinë në bjenë dhe thonë një ofertë, për të banë, për të qohë sloganin, për të banë me intervistat, me shumë maramense. Dhe kur vje puna, jashtë gamrave, thonë, ne jemi gjithërurëm, sepse parët ne marën prej partive të vogla, ma shumë këtë fushat, kur vjenë fushatat, se sa të partit e mlaja. Pra imagino se këtu jemi në garë, jetë barabart, pra dhe duke pasur për asyush, të gjitha këto, shkelje ligjore që banë, gjithë këtë lëjë konkurencë e pa barabartë mes nesh, nësë jemi tramë, dhe së nuk tramëme, sepse qytetarët janë duke ndërgjësuar, janë duke u larguar nga politika konfliktuale dhe pengëmarrëse e 26 viteve, dhe sa do të rrasin këta, sa do të bëjmë gallata në përmedia, qytetarët do shikojnë interesat e veta, sepse kanë humbur 26 vite dhe nuk kanë kohë për të humbur më. Përse do të votojnë tyja? Për të mullur dhe këtë intervjist, si dhe tojnë që elektoratit të? Përse do të votojnë Dimitër Muslim, që do të votojnë partinë Kristian Demokratët? Përse do të shënojnë me krytë në mundetarë? Partia Kristian Demokratët është partia vlerave që përqenë vlerat me të mira dhe interesin më të malë dhe me të gjerë të qytetarëve për me programin e saj për përqyur ato vlera dhe të endrë së malë në bashkimin e Europian. Pra ne kërkojmë votën që ne të jemi një grup deputetash që ne të përqojmë ato vlera dhe të jemi avokat të mbrojtes dhe dërmjetësus mes Shqipëris dhe të bashkimit Europian. E ke shkruar, e ke një nga pikat e rëndësishme. Dhe interesi... Votë për Shqipërinë Europiane. Votë për Shqipërinë Europiane. Dhe në përmes këta e sigle, në përmes këti programit jeni sigur që edhe Ura Lidhëse, mes Europës dhe Shqipëris dhe jetë filozofia Kristian Demokratë, filozofi e cila ka... Ka kryuar sot Europën e bashkuar. Ne kemi sot në këtë kriz globale të politikës që Angela Merkel po kemi refrat. Po e qënë për para në këtë lejt programit. Jo kini e sëmbullin më të rinë, Macroni në Francë, si cili po shkon shumë blarë, kini sëmbullin e italisë që në ato 6 milion italianë gati fituar demokristianë. Pra dhe në themi, ju bëjmë thirrje të votojnë partinë Kristian Demokrate për familjen dhe vlerat humane, duke u bashkuar ne realizojmë qëllimin që donë gjithë qytetarët. Larg politikave të vjetra, larg politikave konfliktuale, pro politikave të cilet mendojnë për interesat e këti vendit dhe për hapjen e vendeve të punës në përmes programeve dhe jenë në përmes premtimeve boshe. Pro programit dhe atyne partive që kanë shkëputje njëherë mirë të administratës shtetërore nga fushatat elektorale dhe depolitizimin e të gjithë administratës. Pra, ne do të fusim politikën që administrata kur meritokracin, në momentin që aje meriton, futet në administratë të dalin pensjen.
dhe mos të janë djenë fare se kush është drejtori, kush është ministër. Atëherë ne do bëjmë shtetë. Fati i keq, më i madh jashtë, se ne kemi 26 vite, jemi në vend më dhe jemi pak më regres dhe jetë progres. Pra, këtu në Shqipëri, me gjitha këto resurse, me gjitha këto të ardhura që mund t'jene me këtë bregdit, mund t'ishim një Zvicër e dytë, për fatin e keq dhe politikë berjes, deri tanishme, dhe me sa duket vazhdon ajo marrëveshja Katowicës, akoma mbi fatet e shqiptarëve, tashmë ka ardhur momenti që qytetarët të mendojnë dhe të ndëshkojnë me votë. Qoftë se Partia Demokratike erdhi në pushtet me përskujtimin me partitë të djathta, asnjëherë nuk i promovoi këta individa, asnjëherë si bani ministra, as deputet. Prandaj, edhe kësaj shtresë shoqërore i bëjë thirrje të votojnë Partinë Kristian Demokrate, votojnë numrin 3, sepse do gjenë vlerat më të mirat e më humane dhe familjen. Unë të falenderoj që të kisha në studio dhe të urojmë gjithë zemër që falenderoj edhe me atë. Në shkodër të dalës deputet, të marrë dhe ata 4 deputet që ti ke vënë listë. Pra që sepse ka shumë nevojë politika shqiptare të mos ketë një parti fituese. Shumë falenderoj. Të ndërruar të rikëshmi, në studio me zotën Imezi Moslija, kryetari i Partisë Kristian Demokratë, ky është Imezi Moslija. Në rrugë të shkus, kusë të shkus, kusë të motorit në 3, të rrugë të skryqin me numëri 3 në kan e 88 votimit. Falim dhejtë për vëndje.